Do t'ju shij motrat baba. All in, nuk ka vlla. Nuk ka. Këta janë pedofila vlla. Janë pedofila baba, nuk më ruhet kari, jo me atë, jo me këtë. Po baba, me atë vlla. Pikërisht atij vlla. Jo Aronit, jo këtij. Aron Robshirit baba. Të më vdesin tërë vlla. Nuk ka me pedofilat nuk ka baba. Pedofil merresh me një fëmijë vlla, je robshir vlla. Për zotin e madh nuk je gangster, je robshir vlla. Po u more me një fëmijë, je robshir vlla. Të më më mjidhi një gjë, për ata më mjidhi një gjë vlla. Nuk dua asgjë vlla. E kupton, e ka me babain, se më bëri vrejtje mua, më tha babai ke shi robt andej këte. Po baba, po jam kundër violencës për fëmijët unë baba. Për ta pedofilat që ven marrin fëmijët, kemi fëmijë të tërë vlla. Jo të na marrin fëmijët ta motërshira. Edhe ja bën ai të nksha byçën, i thot ai të shifsha motre mu në pidh. S'i kam thënë na njerëz 20 vjeçe o 30 vjeçe të nksha byçën, të nksha pidhin. Edhe më ka kuptuar. Të nksha byçën i thua një minorenit baba. Mo më hidhi një gjë, të kam vlla. Mo më çani kari, mo më hidhi një gjë. Të nksha byçën I thua një minorenit 12, 13 vjeçe baba. Kjo është që duhet të kuptoni ju si popull robqir që jeni, ju jeni popull robqir, jo popull shqiptar vlla, ju jeni popull robqir. Po nuk arrini të kuptoni vlla një pedofili të një motërshiri dhe duhet të dal unë t'ju bind juve, ju jeni më motërshirat vlla. E kupton? Shtat flet ke vën pasha thot ai vlla. Kari në byth. Shtat flet ke vën pasha thot ai. Shtat flet. Kape këtë komentin e këtij vlla. Ça po them unë, ça po thot ky vlla, tapi i pirë vlla. O do ju shin mbesat o. Do t'ju shin mbesat o. Do ju shin mbesat ta robshirat, ta pedofilat. Do t'ju shin mbesat. Edhe ju bëni komente. E kupton, këta motërshirat që përkrani juve, këta do t'ju shin mbesat, edhe do rini si robshira, gëk, edhe dal unë. Pa përkrahjen e asnjërit vlla, nuk më ruhet krari na përkrahje asnjërit babi. E kupton? Ja ça ndodh me këta motërshira, vlla. Ju ça race jeni, vlla, se nuk e kuptoj ça race jeni, vlla. Ça race jeni vlla? Jeni racë robshirash apo racë e drejtë vlla? Mos jeni racë robshirash, më vjen keq, shapo. Mos jeni racë motërshira vlla. E kupton? Mase jeni racë motërshira vlla. Unë si, nuk hy në atë racën tuaj. Të kam vlla vlla. Një pedofil është pedofil vlla. Për mua. Pastaj të dali më pidhi i motrës vlla. E do më thoj të kundërt. Një pedofil është është pedofil baba. Nuk vete dot. Tregoje si të duash, je super pedofil, je super pidh motër. Nuk më shka dot vlla, nga kjo situatë. Nuk ka pis motre të më shkasi nga kjo situatë vlla. Shkisni juve, motërshira. Unë nuk shkas, unë them të vërtetën baba. Nuk më ruhet kari, e kupton? Nuk më ruhet kari vlla. Ju keni fëmijë vlla, t'ju shi fëmijën tuaj, t'ju ai shi Aroni fëmijën tuaj. Jeni e konsideroni Aronin djalë të mirë? T'ju shi Aroni fëmijën në byth? Se kështu e doni ju, se jeni robshira. Kështu e doni. T'ju shi Aroni fëmijën, 11 vjeç, 12 vjeç, t'ju ai shi në byth. Mashkull apo femër të keni, fëmijë t'ju ai shi Aroni në byth. Quhet pedofilizëm për juve vlla, apo nuk quhet, apo është gjë e vështirë vlla. Të lutem vlla, juve që ndiqni Aronin, t'ju shi Aroni një çupën tuaj 11 vjeçe, ju e vrisni Aronin vlla. Si funksionon? Se këtu doni ju, doni sedër, se jeni motërshira, doni sedër vlla. Ore vlla. Ore motërshira, e vrisni motërshira. Ë? Se ajo që ka, i ka rënë ai me dorë aty, duke i rënë të nksha byçën, të nksha, ka qenë një, një minorene. Mund të ketë qenë çupa jote, baba. Ti vret Aron Robshirin për çupën tënde vlla. Të lutem, mo, thoma një sekundë do të shifsha motrën, mo më ik nga situata. Ka na një karde të toj e vraso i shi robt. Ore, motërshira. Ore, ça bëni vlla? Me pedofilat vlla. Se mua në Itali më ka mësuar që pedofilat është raca më robqire që ekziston. Keni fëmijë ju vlla? Keni fëmijë tutti quanti vlla? T'ju shi Aroni fëmijën, ju vin mirë vlla? Jua kthem në këtë mënyrë o vlla. Se kështu mase ju vret. Se nuk keni shpirt ju ndryshe vlla. T'ju vi gjynah një fëmijë që ai nxjerr karin. T'ju shi Aroni fëmijën, ju jeni dakord vlla? Ore, se jam unë gabimi, është babai gabimi, se më do kari mua të them të vërtetën, jam unë gabimi, jam gabimi se më do kari, dhe kundër çdo lloj ligji, as më ruhet kari fare vlla. E kupton? Kam fëmijë vetë unë vlla. T'ju shi Aroni fëmijën, jeni të kënaqur vlla. T'ju nxjerr karin Aroni fëmijëve tuaj, çupës djalit e ça kpidhin e robëve keni juve. E kupton? T'jua nxjerr Aroni, jeni të kënaqur publika të lutem në pedofili, ça do me thënë pedofilia është grada e fundit ju shifsha motrat mu në pidh. Edhe duhet të rri unë gëk te grada e fundit në pedofili, duhet të rri gëkun. Duhet të rri gëk. Kanë të drejtë ta motërshirat. Duhet të rri gëk. Në motërshillëk. Iko të shifsha motra mu në pidh. Ty e ça përmend ti të shifsha rob. Benel pidh robsha. O Benel motërshiri. Ik të shifsha motrën ça po ngatërron aty. E kupton? Ja këta jeni juve vlla. Nuk keni byth të përgjigj. Aman more vlla, ça është i mostër, ai mostër, andej te jo o Toni, jo aman o vlla. Ça është ai kokërr e pedofilit vlla. Jo aman vlla, jo si robshira, të komentoni si robshira. Komentoni si kardera, ça është ai pedofil vlla. Edhe futuni kundër pedofilave. Keni tope apo keni loshe në byth? Apo ju shihen rob vlla. Keni tope të futesh të thuash është një pedofil vlla. Ore, është një pedofil. Keni tope, është Aron pedofili. Keni tope ta thoni vlla. Ë vlla, keni tope një robshir pedofil. Keni tope ta thoni vlla. Ë vlla, se mos jam unë i keqi. Ju keni tope ta thoni vlla, është një kokërr e pedofilit. Ore, motërshira, keni keni tope ta thoni tutti quanti. Ore, keni fëmijë, të të shi Aroni fëmijën, ti bie me dorë në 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 kamerë me fëmijën tuaj, po të jetë fëmija jote, të shifsha rob mu në pidh. Dhe ke Aron robshirin. Ore, ore, nuk ju vin mirë, ë? Nuk e, është babai, është është ekstrem, ë? Është babai i keqi, ë? Ju shifsha motrat mu në pidh. Ore, o jemi të tërë bashkë t'i shim motrën motërshirave, o jemi kundër baba. O jemi kundër baba. O jemi të tërë bashkë, o jemi kundër baba. Unë nuk më ruhet kari të jem me njeri vlla. Jam vetëm unë baba. Jam vetëm Olin, ju shi motrat vetëm vlla jot. Jo me pedofila baba. Thotë italiani në pedofili të shihet motra në burg baba. Pedofili t'i shihet motra baba. Nuk i thua njeriu të nksha byçën. Byçën i thua një bebit. Të nksha byçën. I thua një bebit baba. Do me thënë një minoren, do me thënë ti po flet me një minoren në motërshir. O racë shirë. Që na del aty na tregon ti plakat tona Dhe motrat tona kanë parë rroçkën tënde. Ti me rroçkë, kaq rroçkë edhe me piercing, me dy kokat e kari, motërshir, se të kanë futur gjuhë në byth, fisir, je robshir. Mos të më marrin mua kapo të të më thonë, jo shave Aronin, mirë ja bëra robshirit. Se është robshir vlla. Është pedofil, është motërshir, është racë motërshire vlla. Nuk ka në në Dukagjin të qasin këta motërshira vlla. Nuk ka në Dukagjin vlla, më vin keq vlla. Nuk ka në Dukagjina këta motërshira pedofila. S'ka pedofilizëm në Dukagjin vlla. Po pedofilizmin e nxjerr Aroni baba. Më vjen më vjen keq vlla. T'ju shi Aroni juve vajzën 13 vjeçe, se ju kshu e doni vlla. Kshu arrini të konceptoni ça po ndodh në botën robshire të TikTokut. Aron motërshiri dhe e nxirrni juve. Ore, të nxjerr karin Aroni në video çupës tënde baba. Ja shi motrën Aronit e vret, apo vret mua, se jam propagandist vlla. Të lutem vlla. Ai duhet vrarë baba. Për mua, për mua, të dal para 500 vetave dhe them Aron Ropqiri, Aron Gjoka, pidhmotra i Dukagjinit duhet vrarë baba. Se nuk del nga shtëpia, bën propaganda. Sa kemi ne që po e kërkojmë në Aleksandri, nuk është në Aleksandri vëlla. Është në Serravalle Scrivia, në outlet. Ku është outleti i Serravalles? Ja ça motërqiri është vëlla. Ja gënjeshtër e parë e pedofilit. Jo po vete për të për të vënë peng. Ajo botja 14 vjeçe ky i tregonte karin asaj vajta për të vënë gjobë. Ça gjobe? Ti po i tregon karin një 14 vjeçe o robqir. Të nxorën te Le Jenet, shifsha rob në pith. Dole te Le Jenet si robqir. Unë nuk kuptoj këtë popull motërqir që ndjek ty vlla. Këtë nuk arrij të kuptoj vlla. Pa robqillëqet e tua u u u la sa i kam kuptuar vlla jot ato motërqillëqe që ke bërë ti të më vdesin tërë vlla. Edhe del ai vlla dhe i thotë juve më keni parë karin mama tuaja edhe motra tuaja të shifsha motrën edhe plakën ty o Aron atë të paralizuarën që ke në Dukagjin të shifsha motrën mu në pith po ti o, o lëpëtyr o robqir të më nxjerri mua karin të kem na një rroç kaq vlla si e kam atëherë okej Jam ok, po të më nxjerri një loshe kaq me dy birat e koka që ke një piercing dhe je një motërqir pervers me piercing se nuk kam parë unë një loshe me dy bira të bësh shurrën dhe këtu ti të hidhet shurra dhe na fytyra këtej vetëm ti e ke loshe me me kokën e loshes dhe ke me dy bira vlla se je manjak me piercing je robqir e kupton vlla im më vjen keq vlla O vlla po lëre robqirin. Okej. Se më shkruajnë futu me Lëre je i sak baba. Se më shkruan dhe padrinua në privat, lëre robqirin. Le ta lëm robqirin, e kupton? Po un kam dy fëmijë vlla. Kam dy fëmijë vlla, i kam dy djem vlla. Dhe ju ruajt zoti se të acaron. Po baba. Po baba. Po un kam dy fëmijë baba. Dhe një motërqir, një pedofil si puna atij në rregull gangsteri dhe në rregull burgu një pedofil t'i shihet motra baba. Ça të them më baba? Të kam vlla. Ça të them më vlla? 13 vjeçe goca i binte me dorë ai. Para një goce 13 vjeçe i bie pedofilizëm. Ajo është vajza e një tjetrit baba. Me këta robqira, pse baba? Me këta motërqira, pse mos ju shihim motrat në pith, lëre. Unë e lë. Unë e lë. S'janë për të lënë këta, baba. Këta janë t'ju shish motrat. Të më thua shiu motrat, t'ju shi motrat, baba. Këta janë kundër sistemit, janë kundër manipolizmit, këta janë man manipulator pedofilie, baba. E kupton? Ato video që ai ka bërë të ëngsha byçën, byçën nuk i thua një njeriu 18 vjeç. I thua të ëngsha pidhin, të ëngsha byçën i thua një njeriu 13 vjeç, një motërqir 50 vjeç me një 13 vjeç në rregullin e rrugës të shihet motra mu në pjesë. Ekzekutohesh o të shifsha motrën. Ekzekutohesh o motërqir. O motërqir, ekze... Unë nuk duhet të të përmend. Nuk duhet të të përmend. Nuk duhet me rregullat e mia. Si raxhon vëllai. Nuk duhet të përmend. S'dua të bëjmë më këtë muhabet vëlla. Ja shifsha rob se do vete kundër kundër padrinos vëlla do ta vras vet vëlla. Se po më dolën lotët vëlla, po më dolën lotët. I shiva motrën më të bukurit vëlla. Më më çoni kundër padrinos në rregulla. Kam një padrino vëlla. Vetëm atë dëgjoj baba. Kam një vit atë dëgjoj baba. Më më bëni të prekem vëlla. Unë jam i drejtë. Në atë që them jam i drejtë baba, se kam fëmijë vet vëlla. Dhe në burg një pedofil nuk krahasohet fare vëlla. Nuk futet pedofili në burg vëlla. Ikna spiunat qifsha motrën. Ik në kategori andej. Ai është pedofil vlla. Ai është pedofil vlla. Atij duhet t'i shihet motra mu në pidh. Po nuk del motërqiri. Nuk del, se është gjynah t'i hedhësh një granatë te shtëpia. Se mund të ketë gruan, mund të ketë familjen, mund të ketë një mijallë vlla. Po ja di dhe shpinë robqirit, që thot jam në Aleksandria. Nuk je në Aleksandria, robqir. Nuk je në Aleksandria, motërqir. Je 28 km larg Aleksandrias. Je në Seravale, Skrivia. 1500 habitant që thua ti karabinier, nuk të ka heq njeri ty orët, jo që ti orët, mos të dëgjim neve, se po të rrimë aty. Sa të dalësh o të qifsha rob, po nuk të lë vllai, kundër çdo rregulli, nuk të lë ty vlla. Ty si robqir që je në TikTok nuk të lë vlla, si propagandist që je vlla nuk të lë të më vdesin tër. Ti jesh më karderi vlla, më kapua ty nuk të lë vlla. Dersa nuk të vras, po të vran do të vras unë vlla. Deri në fund baba, të më vdesin tër Aron, deri në fund po s'të qiva rob në pidh të të vras unë vlla. Do të vras me duart e mia, se ti je mallkusi i gjendjes njerëzore. Ti je pedofilia baba. Nuk të duan asnjë burgaxhi nuk të do ty vlla. Je pedofili baba. Është e kotë që tregon ti plaka tuaja, motra tuaja kanë parë karin tim. Juve ju pëlqen kjo gjë vlla që motrat dhe plaka tuaja kanë parë karin e atij robqirit. Ju pëlqen juve vlla se kam unë gabim. Jam unë i keqi, ju pëlqen juve këta motërqira të thonë këto gjëra. Ore, ju pëlqen juve të tërë tutti quanti. Ju pëlqen asnjërit s'i pëlqen baba. Asnjërit s'i pëlqen o të qifsha rob mu në pidh. Pidhi të motrës tënde o killer. Pidhi të plakës tënde i pëlqen. Ty killer, motërqir. Ty mase plakës tënde i pëlqen. Të pëlqen burracërkës tënde o killer. Motrës tënde i pëlqen killer. Të qifsha ty dhe Aronin mu në pidh. Të qifsha motrën mu në pidh. Ore motërqira, keni fëmijë ju, ju qifsha motra dhe juve, keni fëmijë. Ore, t'ju qina njëri fëmijën në byth, do ta përkrani atë që ju ka qirë fëmijën në byth, do ta përkrani vlla, se mase dalim ekstrem. Mase jam ekstrem o vlla, në këto gjëra. Po dalim ekstrem o i qifsha robt. Se jam unë i keqi, se flas unë keq. Këta robqira që violentojnë fëmijët, i përkrahin nëpër burgje vlla. E vlla. Përkrah njëri pedofilat nëpër burgje vlla, të lutem. Të lutem vlla. Ha? Ka na një pidh motre që përkrah këta pedofilat nëpër burgje. Ka na një pidh robsh vlla. E vlla. Ore, ma se ka, o. Ma se ka pedofila. E vlla, ka pedofilizëm nëpër burgje, përkrahen nëpër burgje pedofila vlla, po ju shihet motra, i presin kokën. E vlla, kush është i keqi vlla? Jam unë vlla, jam unë me bluzën me ndryshk, e kam bluzën me ndryshk baba. Shko e shko e këtu, është me ndryshk kjo vëlla. Nuk e bona bluzë të bardhë. Mund të vlisja një bluzë të bardhë. E kam me ndryshk unë këtë bluzën vëlla. Do me thënë jam real. I shi robt e gris tani këtë bluzë. E do ta gris. Do i shi robt. E kupton? Jo po babai është tap. Nuk jam tap unë o jo. Jam i drejtë unë vlla. Them realitetin i qifsha rob mu në pidh. Po nuk më ndjek realiteti mua. Nuk duhem unë si realist baba. E kupton? Nuk duhem unë si realist. Duhen motërqirat baba. Motërqirat po duhen baba. Jo unë. Jo unë baba. Jo unë i drejtë, duhen motërqirat, po vlla. Duhen motërqirat. E kupton, jo unë i drejtë. Unë nuk duhem baba. S'ka pith motre në burg të doj këta vlla. Nuk ka pith motre vlla, duhet gjesh, duhet gjesh një sektor që nuk e di kush mund të kush mund të të shpëtoj vlla te ai sektor. Po ju në kategorinë e pedofilisë baba. E kupton, unë nuk hy në këto kategorira, vlla. Hynë këta, baba. Edhe isha sikur jam me namuz, vlla. Dhe jam unë gabim. Se ju tregoj që këta janë motërqira. Jam unë gabim. Se këta janë motërqira. Jam unë gabim, baba. Jam unë gabim. Se këta janë përdhunusa minorenësh. Jam unë gabim. Se këta përdorin, përdorin, përdorin follower, përdorin famën për 15 vjeçaret. Dhe jam unë gabim. Se këta qin minorene, jam unë gabim. Se këta dalin në skema minorenësh dhe jam unë gabim. Nuk flas më vlla, boka kyza. Nuk flas më vlla. Jam lodhur të flas vlla. Të më vdesin tërë për shpi të plakës jam lodhur baba. Me juve vlla. Me këto muhabete se ju ju i bëni këto propaganda baba. Këto robçillëqe i bëni ju vlla. E ku vetëm ju i bëni këto robçillëqe baba, nuk i bëj unë baba. E kupton, ju komentuesit i bëni këto robçillë, ju pëlqen një robçillë. Keni fëmijë ju vlla. Keni fëmijë. Keni fëmijë vlla. Ju ruaj Zoti ata fëmijë vlla. T'i keni me jetë vlla. Po jo jo t'jua prostituoj dhe t'ja dhunoj një Aron Robshiri. Të ngsha byçën. E kupton? Këto nuk i pranoj vlla. Pa ju jeni më të drejtë. Jeni më kardera vlla se mua. Unë nuk jam i drejtë, nuk jam karder vlla. Ju jeni më kardera vlla, përkrani këta vlla. Dilni dhe përkrani këta pedofilat vlla. Dilni dhe thoni vlla, kam çupën 13 vjeçe dhe më pëlqen ta të ma qi Aroni 50 vjeç. Dilni dhe përkrajni vlla. Dilni dhe i përkrajni vlla dhe llapni dhe thoni mo na hapni kokën e karit mo më thoni mua e kam unë faj nuk kam asnjë lloj cazzo di faj unë o baba me asnjë nga këta motërqira me fakte me ça t'ju doj kari juve i kam me fakte vlla jot vlla no pedofilizëm baba në italisht vlla në italisht pedofilia të shihet motra baba nuk e di në shqip vlla që nga normale në shqip Në italisht vlla, në Itali vlla, pedofilia të shihet motra vlla. Ti është më pidhi i motrës vlla, të kesh bësh një gjest kundër një minoreni të shihet motra mu në pidh. Zguacohesh fare, të therin baba. Nuk e di në Shqipëri vlla. Ju në Shqipëri falni këto gjëra vlla. Falni këta motërshirat si Aroni vlla. Është faji juaj, jo imi vlla. Mos hajdeni te mua vlla. As kapot mos vin te mua vlla. Nuk jam unë fajtori vlla, jeni ju baba, jo unë. Unë nuk hy në këto faje vlla. Bravo, po bravo o baba, se jam i saktë, jam i drejtë. E kupton, pedofilia është gjëra më e keqe në burg, të hysh në burg pedofilizëm është gjëra më e keqe baba. Pedofilizëm, të më vdesin të se nuk dua të prekem, se po preka i shiva motrën tutti quanti. Nuk dua të prekem vlla. Pedofilia është gjëja më e keqe në burg baba. Kush vete në burg për pedofili është gjëja më e keqe baba. Është gjëja më e keqe vlla. Familja Gambino më ka mësuar pedofilia është skifo baba. Je kundër sistemit, je kundër, je në pedofili, je motërqir vlla. Si funksionon pedofilizmi në Vlorë baba? Ore të lutem, si funksionon pedofilizmi në Vlorë, vlla? Ju e pranoni t'ju qina njëri çupën 11 vjeçe, ë vlla, se më vin keq t'jua them këtë, po kështu mund të mbushni mendjen. Ku është realiteti baba? Ore, ore. 20 thika në burg. Jepi baba. Ore vlla. Fute Klevisi nuk fus asnjë vlla se jam tym në tym atje nuk më ruhet kari të fus njeri vlla asnjeri vlla fare e kupton ore ka na njeri në burg që pranon pedofilizëm vlla të lutem na një në burg unë s'kam bërë burg vlla e merrni në partiamo dal pez dal presupposto që unë nuk kam bërë burg vlla e marrin të fundit fare keni bërë ju burg Ka na një burgaxhi që përkrah pedofilët vlla, të lutem vlla. Pedofil vlla. Hapur, hapur, fare, hapur, fare, nuk më ruhet kari, hapur, fare, babi. Ka na një pidh motër që përkrah pedofilët vlla, të lutem. Ore të kam vlla, futuni në ske, sektor, ku ju do roçka juve, ku t'ju doj kari juve. Ka na një që përkrah pedofilët vlla. Vlla, ka na një pedofil vlla. Bravo, nuk ka nevojë thot Albani me qenë në burg. I shihet motra para pse pastaj? Pse nuk dilni ju i shifsha rrop unë pith? Pse nuk dilni të degjeneroni një person? Që i ka rënë me dorë, ka nxjerr karin para një, 11 vjeçe, 13 vjeçe, nuk e di vlla. Pse o vlla, nuk quhet akt pedofilia e i vlla, i Aronit me një fëmën. Si, të nksha byçën. Ça është byça vlla? Bytha, të nksha bythën. Jam më me rroç këtë te kur t'i them tjetër të nksha bythën vlla. Të nksha byçën i bie që po bën muhabet me një fëmijë vlla. Ore, jeni të saktë apo jeni rropqira? Po jeni të saktë, jepni ok, konfermën. Po je i saktë baba. Po jeni rropqira, jeni rropqira vlla. Nuk mund të ndryshoj unë në rropqir llokun tuaj vlla. Nuk mund të ndryshoj vllai vlla. E ka si ves, po, je i saktë, jepi gaz kari në byth. Nuk dua unë t'i jap gaz o, për asnjë lloj gjë baba. Nuk kam gaz unë për asgjë vlla, nuk më hyn gazi në punë vlla. E kupton, më hyn drejtësia baba. Ti jesh i drejtë. Nuk më hyn gazi në punë mua vlla. Më hyn drejtësia baba. Drejtësia po i madh. Në drejtësi po jam unë, po duhet të jeni ju në drejtësi, jo unë baba. Ta shi gjakun thotë ky. Ty o Vlora të shi atë motrën, jo gjakun, po ta shi motrën në radhë të parë të shi dhe gjakun në pith. Ty Vlora, që na tregon të shifsha gjak. Ty të shi motrën të parit, vlla. Gjaku.